Në konferencën e tij për shtypin një ditë para tubimit që ka thirrur në mbrojtje të kushtetutës, presidenti Ilir Meta ka vendosur në fokus ligjin për dividendin, i cili sipas tij favorizon një pjesë shumë të vogël të biznesit, duke hequr buxhetit të shtetit të ardhurë me miliona euro. Meta tha se ligji për kantës është në shkelje të kushtetutës, prandaj do të kallëzojë në SPAK personat përgjegjës që e kanë kaluar sipas tij në fshehtësi në kuvend. Ligji për dividendin është rasti më flagrant se si kuvendi i kapur, si një organizatë mafioze, bashkë me qeverinë dhe këtë mazhorancë, ka dhunuar hapur kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, për cilën ju premtoj se shumë shpejt do t'japin llogari para popullit shqiptar dhe drejtësisë re që do të vi. Por kushtetuta në 1955 është kujdesur të bëj të qartë në veçanti se taksat, tatimet dhe detyrimet financiare, kombëtare e vendore, leftësimi ose përjashtimi prej tyre i kategorive të caktuara të paguesve, si dhe mënyra e mbledhjes tyre caktohen me ligj. Në këto raste, ligjit nuk mund t'i jepet fuqi prapa vepruse, pra për të kaluar. Po çfarë bëri ky sekt mafioz në kryet parlamentit, qeverisë dhe të grushit shtetit? Në datën 30-or, rilindja 2018, miratoj në kuvend ligjin 94-2018, për disa ndryshime në ligjin 84-38, datë 28-10-1998, për tatimi vitarëve të ndryshuar, tërsisht, në dëm të sipërmarrësve, të ndeshëm dhe biznese familjare, në poshtrim të serozitetit tyre për të kontribuar në mënyrë të ndeshme për të gjitha këto arsye. Ju bëjmë dije se për këtë krim të tmerrshëm flagrant kushtetues dhe ligjor me efekte dërmuese për buxhetin e shtetit prej qindra milion euros me afat prapaveprues pa afatkor do të paraqes në ditë të ardhshme kallëzimin penal në prokurorinë e posaçme për të zbadhur të gjithë të skem kriminale dhe klientelistë dhe vendosjen para drejtësisë më njëherë të gjithë autorëve të saj. Presidenti shtoi se kryeministri Edi Rama ka kaluar me kovin e kuqe, po ai nuk do ta lejojë më. Tubimi i datës 2 mars do të jetë paqësor, theksoi Meta.